Në mbledhjen e sotme të këshillit bashkiak, këshilltarët votuan unanimisht për transferimin e jetimve në konviktin e shkollës pyjore, tashmë të përfunduar dhe gati për strehimin e tyre. Megjithatë, në diskutimin për ndryshim të destinacionit në përdorim të pronës konvikti shkollës së pyjores dhe kalimit në fond të banesave sociale, këshilltari Fatlum Nurja tha se ky konsultim duhej bërë një vit më parë në respektim të ligjit. Sepse siç e dini, ligji për identifikimin, inventarizimin dhe transferimin e pronave e ka kusht që ndryshimi destinacionit bëhet në përmjet miratimit të Ministrisë Linjës dhe Këshillit Bashkiak. Unë e di përgjigjen, nuk e ka ndodhur asnjëherë as tjetra, ata janë bërë atje, pavarësisht se është bërë diçka shumë e mirë dhe unë jam dakord. Pa këtë që kërkoni sot, a dash me kërku vjet. Këtë që kërkoni sot, a dash me parashikuar strategji. Strategjia nuk është një dokument kot. Janë hargju 400 milion lek më bëja punë. Dhe strategjia do të thotë orienton nërhyjet dhe budgetet në afat gjatë për të rritur impaktin në institucionet edhe në qytetarët. Ndërsa kryetaria Voltana Ademi teksa pranoi se ky është një investim i Ministrisë së Zhvillimit Urban, ajo theksoi se ky ambient do të shërbejë jo vetëm për strehimin, por edhe për integrimin e kësaj kategorie. Projekti që të cilin ne fatmirësisht e kemi fituar, jo vetëm që është një risi, por është edhe një mundësi e mirë e përdorimit të pronës publike në dobi, por nga ana tjetër edhe përmes një procesi që tashmë jo vetëm i strehon këta grupe, por përpiqet që edhe të bëj edhe procesin e integrimit. Infrastruktura, sot konvikti vazhdon të jetë konvikt në aspektin juridik edhe formal, por edhe faktik të fjalës. Ne godinën e kemi gjetur pas një person brënda, dhe prap ishte konvikt, dhe kemi bërë të mundu që të gjejmë fondet për ta rekonstruktuar, dhe në çdo dhomë kemi vendosur tualetet përkatëse, hapsirën përkatëse që mund përdoret për një kuzhinë të vogël, dhe ambientet po që kanë qënë lavanderi, apo edhe pjesa e kuzhinës, janë rekonstruktuar. Ndërkohë, kryetari i grupit socialist, Luan Heta, tha se duhet të përcaktohen kriteret e pranimit që të mos ketë abuzime me prapavi politike, gjë për të cilën mori përgjigjen nga kryetari i Komisionit të Çështjeve Sociale. Në lidhje me këtë pikën e dytë për pjesën e ndryrimit destinacionit konviktit, kam një shqetësim që në të vërtetë kjo është bërë një investim dhe kalohet në banesa sociale, por desha me ditë çfarë planit ka bashkia dhe kush janë ata njerëz që përfitojnë të kritere, se për në bëhet mrapa kjo ndërtese sociale për strehimin e simpatizantëve politik nesër mas nesit. Sa i përket ndarjes, se si që thotë Zoti Heta, mos ti marrin gjithë pëdës apo në një imaj, kjo ka një komision strehimit, ka një bashki, e cila, si mas sistemit pikëzimit, që do të votohen shumë shpejt tre programe. Programet janë për çështjet sociale, kjo që është pika, programi tjetër është për kreditet, programi tjetër është edhe për shtëpijat, për pallatet, të cilat nuk po bien asi pare kryeministrit. Dhe aty e tjerë është në votën tënde, në dorën tënde, se këtu do dalin tan kokë për kokë, ke kutin, ke vot pro, ke vot dhe kundër. Më herët, Këshilli Bashkiak miratoi dhënien e ndihmës financiare familjeve të dëmtuara nga zjarri gjatë këtij muaji.